كوين يوتيوبر كوين جيمر عم يصارت الجيم كوست في ون يوم اتس يوم شتو مشوك انت ما دوني نيا تو واشدو بيسا اي تيت اوش من ريزيدنت ايفل دوت مي واشدو ادا دوني كا تشيل ني شانل كيني ان ديسكريبشن دو مي بو فلوغا كيو نورمال ادا جيم بلاي بو ماشون فلوغا بو واشدويم من ريزيدنت ايفل Përshëndetje. Tash neve na duhet që qëtu që po thëtë. The pig is waiting for you in the dissection room, bitch. Duhet me gjithë që të dissection room. A, dhe është shumë në përgjim. E gjojmë. Ndoket se porta kryesore është qëtu qilëcat mi gjithë na. Po, në bashkë e kena qëtë... E kena këtë dorë. Zemë e lonë këtë dorë. Në bashkë e kena këtë qilëcin e sores. Jënë do dy dyrë. Kërë jënë kom luftu me plakin e vjetër. Që e kom mytë garajë, është një dera tje. Që aty më pëllu që me pasi qka? Që aty... Mosë tut. Vesh e një pampesat. Edhe na duhet mi vesh pampesat. Une... Mosë duft me lonë, mua hajtë se ka diqka lonë, dika tjetër. Gjithë ka hinë edhe kjo bat. Shumë gush me hinë qëtu. Pobre. A e dini ju, diqka du mjë të regu sekretin e. Nëse shiet dika hija jeme, që që ku shiet hija jeme. Në hiem shiet kryt, po në third person e shre kësha qitu në kë njeri o pak kryt. Po? Po valo, pak kryt është. Edhe shumë është, diqysh si i bombur, krejt vetë, pak kryt o njeri, kini me po, në është aja qesë një video. E, tash. Që ku i kena me hi këtu, ej, që të këm pas më rronë një... Shka gjetëm? Steroida. Dhe steroid? Më ka dokë si një... Qu? Mu po më vynë pluma të shotgunit, vatës. Se që kë në gjdo Resident Evil, gjdo pjesë, shotguni o baba. Në gjdo pjesë, vatës. Krym punë. Mirë dita! E gjetëm një armë. E komu në... A... E komu që të armë. Qëtu e kemë shotgunin, altinin dhe granatë. Thika s'na vynë për njerë për njerë. E tash... Tash mundëm na mu këthyn këtë dhomë. Altin për marim, mas mirë. Mundëm të në më vonë më këthysh të bat. Po? Me mbush sende. Se po dhe s'po vonë në qime. Me ja, pre duhet në është të me pasë si të slak të tak. A dhe mërë mërë diqka, ta sheket se o ka blokon se o të qelë diqka, din? Qëto e kem boxin që mund dhe me lonë diqka. Pelojmë qëta pelojë, thike na melonë zdi mërë burë. Pelojnë jarë për njarë thike, së kam vynë ku që ishë. Së kena me prej ku lëgjo? Jo. Dy vend i kem të lira, ta shë nga bojmë. Nëse nga delë, diqka e vrojmë altinë. E qajmë, a? Po, po, po. E qesim e kry për asfaltin. Po shkoj edhe njerë dhe i qatë dhoma, din?
A për shakur kokë si të zeza, po? Këtu mundën me dola si... Ku kja e dhoma tjetër? E është në të. Jo bre, jo në tokë si... Si të zej, si zombi që ka janë dolin. Po, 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 po. Ta është për shambu... Që to... Me kombinu... Ja. Këto... Me kombinu... Ja, zbon kjo. Do të me gjithë një kese bre, që si field, ku kemër ajo? Mija. A qësh është ajo? A di qka kjo, këtu du është bat krejt qosh, qëshëm qësh me kontrolu krejt qëta se mund me, me mund është me arru diqka, din? Po. Edhe pa që tona. Së mund është me bërë. Po nej, sade, që jena qëtu që sa so, ko hupem qëtu, që 7 minuta. Arel ti. Po nisna pa vend këtu. Pa vend jim pa nisna. Një vend dhe shlirun. A bab, a du me lujt? Ne, lujt, lujt. Se? Se kom lujt as njerë dhe se di. Qka du të me bo, qka po ndodhë? Neve na vynë tash e kema cilëcin, që cilëc e kema edhe na duhet me gjithë qatë. Dhe një cilëc tjetëra? Jo, dyrt, që jenë me që të shaj, duhet me gjithë edhe... Aha... U tash... Që kjo plaka po mi... A di se... Që kjo plaka po mi shtin e dhe gjithë... O ga tutep! Po... Gjithë buro... Zdi që a ka lyp këtu buro... As folë, as kur gjoha. Gjeq, as mund është me vra se e kësha vra mati. Jo, as mund me vra, ha? Jo, mos, në është o zoja e shpis. Qërë këtë trupi u po një viru në elë, ma burë? Shoj, shoj kryp. Shoj. Pas këtëve ti, e? Po si e të lujt ti, që ta? Ti e të lujt. Halo? O, dikush aty? Peki, sa kezi. Na duhet me marrë që ta vlasho të ganin, se se. Me i plum, me kryp pun. Po dhe, po jo edhe altia ke. Shumë efektive ndaj të nëve, a? Qërë është të? Dërë të sigën të të tesh He startë Nësë e ti që kjo pa kry Se the U me ditë më... E, mire ki ti ti Menan më skoft kjo Ha Ishtë pun trup Trup? Më falj. O, qilë që i gjatë një tej, se jone dhe do të dyrë me... Qëka thamë? E, që tash më basi e gomar që të, tash do të më rujtë në ti. Granate lanqëra, mja fut që si mja shka trush shpi. He? Kuku! Shaj! Alo, gjolla? Ja,
Nuk dija u konë këtona, ku keme imra e deru konë diga. Shtu e mraj me atë plakin. Mos këftë konë qëtona. Po që. Hello. Erdem. Shut gani baba vet, ha? Shumë e fort. Veç më pres me mdallë diçka. Ja, zdel. E ku po shkojmë tash, mor vlo? Qa mora atë snake, po. Hade, ej. Ku jem sh... Opa. Tash me dy pluma ec ky. Shotgun jo baba. Tash mundem me bo një save në nelt. Hajde mora mos bloko, gjithë më blokon që ashtu kur në kalon diçka trej edhe ma trej burë. Po. S'kena mo pluma, veç edhe një plumë shotgunit i kena. Hajde mira. Ta shë kena qicin... Hajde. Që është që, ku fulli... Qa me marë, qa me lunë mëre. Të njeri që me lunë. Për bëj një save kur gjojtë s'po lopat. Që tu qa për bëjmë save. Në basë që e bënëm save, për do në milionë edhe do sen dhe qëtu po full po ka e. Qa kisha shly më dhomë, di qka zë bënë as me shly. O, aja, pas ka edhe vende e hëllu. Qa lashume, baruta. Gun power, s'po më vynë njerë për njerë. Dy vende jënë. Edhe dorën e këshalonë, bacë. Për që ka o kjo dorë? Dora po më vynë për me bo një eksperiment. Po së qëtash për qëtash së më vynë dora. Ja. Do këtë që nuk më vynë. Edhe hecim. Hecim tutje. Hajde. Afro pak ma këtu në më e bun? Mirë. E ti që e mirë, pa. Mirë dita! Një plume kipë. Një plume ka, pa së përdu më jebët. Se ka kjo, edhe kjo se ka atë knasimi me hongër plumat mi. Na duhet mi ikë. Duhet mi ikë ty në... Qa mi u thonë këtë në zëmbëve se qëtu e kena një derë për snake. Qërë e se pdo këtë basë që të tëtë. Qërë e më shëllë e shbejt. Më shëllë e. Oshtë e preshtë, qa po më thu. O të më ohërë diqka. A ki piruna në shpe. Bolit. O mi të këmë në vërë spërë dhe në këtë të përë. Shumë shpejtëm për këse lidzime asmanina. Tretin vend. Dytin. Dishka të hajve, që topi? Shotgani, pluma shotgani. A do dikush top? Në është ta këto me kombinu
me diçka, bujmë diçka ose ja fut hap edhe i shekajon këto. Oh, lok. Pek, zdija me marrë më. Së vend i kom. Edhe i vend, së po vynë sen, iq. Ha. Ha. Pula. Që e fa tjerë, e shkollat. Shkollat. Një vend veç burë. Kuqio si kur flok e i kaltër ti u kon në sistemi nervor mi sulmua mikit. Po. Me bo budal, opa. Shutin që tur qa shpejt e shpejt. Happy birthday, kaseta. Po s'kom ven mar vla. Ha! E morim na qatë kaset. Du të me bo si kurat njerën aty. O, që shtu veç tjetër unë, a? Që e që shtut? Qëra i cilëci pra derbat? Mirë. E tash, mund duhet me përdoru në diqka, ose me shly për me marrë qatë kaset. Apo në... Ace për shly... Qa që kjo nervë, sistem nervor. Qa me bo, ma bo. Duhet me shly di qa bat. Shly e që do, vesh njërë. Pes dhe efekt, nervë sistem këtë bjusit, që ta mërë për shly. Kasetin. Tash kur dalim poshtë pikësaj pikëti tavanit, kur dalim në barë, e bojmë një save edhe një herë, puna për mos me kalu o pe këto. Herb të kisha marë, po s'kom që ka me të bo. Që kjo dhoma full të pluma ko ka e... Shek, kena marrë diqka tash, diqka o të nga përgadit që. Përgadit të qka dush në nuk dënë në me prit. Në veç dënë në me ik. Tash dali në ta dytë. Po, po, tash. Kërë në shku. Kur do që në shku zdu mja zdu asë mi vetë mërë djallë. Qa që të dalësh. Më du në basmeje, po që aty kime nej. Që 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 që. Ik. Që që që. Gjenë që të zemë. Qa me lonë mërë vla. E, kasetën me lujtë këtu. Në video me shti. Që gjithë ka si pej fillimit, kur e lëshoni kaset, ki me lujtë me qëtë plejë. Po, a. Ta është puna, këshyrim, që ka. A din edhe të kalëzën që ka është të koshë. Pas ka ka, veç këmë do këtë më betë gjallë. Po mi kini e dur të ejtë. Që mi kini e dur të ejtë.
shirin e mora. Ai buona sei una tutta troca, ya? C'è che ne può. Ne sem tërprejet në gjerimi kamere, s'ko më qka me bo. Ha. Take the candle lighted, po thot, mere këto candle lighted edhe shtin e qëtu. Duhet me dhezën e qëto. Do të me ditë që farë pasvordi. Që tash, une, kur e dhezi këtë qiri, ha. So bën. Kur e dhezi këtë qiri, si po i këtona, të ja fut uj burë. Ta lezim qirin. Na do që atë hujnë me ndalë. Qa bona u lullë. Qa ka me do kjo. Dishka ka u të. Pakuare s'ke kjo këtu. Dirty telescope. Që me loqë, me këqyrë diçka. Me s'ka shkru diçka këtu në letër që këtu. Pri? Ja, mërë bërë. Për një. Së po shirë të cënë. Ha. Oja. Ja, të mosin, Bobi. Ku ku që shu bo kjo full vena? Njeri i virun, zilja edhe beba. Beba. Njeri i virun, zilja edhe beba. Apo një në të që sezon. Qëqë? Qa kjo e jo? Zdi. Për një. A, më zdo të me lezë sirin pëtë.
po brodhica, no. A bo në ikë përsi, po. Shumë zora ta me qelë pa pasuarët. Në zira të orë. Baloni. Qërë një një përdi. Ta shte qaj njeri na duhet me asine. Për qënë qërë kjo? Përdica. Më zotë përdica mja qik. Ja. Doesn't fit. Here. Keç keç tu ha? Ha? Oh, wow. A mu zdu të këto mi aqita ti në ndonë më bunë? Më vrati. Qëta po gjetë? Pen shkruaj. Po. Ta shku në qatë kod. Ja. Që gishti? Ta shdo të mja që të gishti në tina? Aja që... Që kanë bo mërë bu këta? Gishti dhe kultu me pasha... Ta shdo të mja që të... Lepsi. Lepsi. Se edhe me prek. Shkruj tash. Shkruj, pa hërosh. Ta shma dhe në pasordin... Ha, ta pa përdoj. Që të më kapi dojnë. Që të ma shku në ndorë. Loser. Loser. Ta që shë kanë kompliku që të loj mërë burë. Unë e kom qefë që shto complication. Ma interesant është. Po dhe po të shtim. Shtim e vërë. Që shko në i loj, veç që shto. Po. Ta shdo të me jetë loser shto. A koti kush me të godu t'i qka? Gjinije. Ha, që ata shme ndalë ujnë. A mamë bare. Shpër thej, bre. Vitiri. Që e strash? Shma ki ndalë më qirin. Kur s'ki me ma ndalë më qirin? Me ja ki ndalë kujna ja ki ndalë. Ta është me lezë dhe me hetë. Happy birthday! Happy birthday! Që e ngullë e qirin edhe fryta është. Bravo! Happy fucking birthday! Oh! Oh. Ani që vena poshtë, ka le tash jesë. Ja.
dera më burë. Ke dera shtu. Në mshel e. Yes. Në mshel dera. Në kao një, në kao. Mos e festoni kur që shtu dit linjen. Qera ke. A spotin ai kod ma të zot për na e pa. Shko bëne save që tu qa shpejt e shpejt. Mirë është. Ma mërë mërë një suka pëllqy që kjo pjesë e 8. Na vazhdoj me pjesën e 9, 10 ose 11 deri sa të krymë. Shihim video nashme.